Pum dje, në emër të komisionit, e kam njoftuar presidentin e Republikës me shkresën numër 1081 fraksion 6 protokolli datë 5/5/2021, që mbledhja e komisionit ligjeve do tjetë sot në orën 11 dhe ne do t'i krijonim mundësinë presidentit të japë shpjegime apo të dëgjohet në komisionin e ligjeve lidhur me këtë kërkesë. Ky njoftimi është bërë edhe në rrugë elektronike, nëpërmjet adresës elektronike të presidencës, dhe sot presidenti i Republikës me shkresën numër 1533 fraksion 2 protokolli datë 6/5/2021, protokolluar në kuvend me numër 1081 fraksion 7 protokolli datë 6/5/2021, ka njoftuar komisionin e ligjeve se nuk mund paraqitet në këtë komision për dërdhën sqarime në lidhje me kërkesën e 49 deputetëve të cilët kërkojnë shkarkimin e presidentit Republikës me argumentin se presidenti ka një agjend të paracaktuar me kohë dhe në datën 6 maj 2021 nuk mund të anulloj agjendën e tij të punës dhe arsyeja e dytë ka të bëjë me kohën e pamjaftueshme. Pra presidenti shmon se komisioni i ligjeve i ka dhënë kohë të pamjaftueshme për të përgatitur dhe për të dhënë sqarime në komisionin e ligjeve dhe i qëndron përsëri asaj që kishte sqaruar në shkresën që unë i bëra me dje komisionit ligjeve që kërkon datën 10 maj 2021 si datën më të afërt për të dhënë sqarime në lidhje me kërkesën për fillimin e procedurës për shkarkimin e presidentit të Republikës. Dua të bëj me dje edhe i herë që neni 112 i rregullorës kuvendit i jep i njeh dhe i garanton të drejtën presidentit për të dëgjuar në komisionin e ligjeve, si dhe detyrimin e komisionit ligjeve për t'i krijuar presidentit mundësi të shprehet në këtë komision. Ndërsa lidhur me kohën në dispozicion është në vlerësimin e komisionit ligjeve për të përcaktuar datën dhe orën e mbledhjes se kur presidenti i Republikës ka të drejtën ose të vi të shprehet në këtë komision. Por përpara se ta fillojmë këtë mbledhje të komisionit, vazhdimin e kësaj mbledhje të komisionit, unë nuk e di se çfarë agjende më të rëndësishme ka për presidentin e Republikës se sa kërkesa e 49 deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, të cilët kërkojnë shkarkimin e presidentit të Republikës për shkelje të kushtetutës të kryera para, gjatë dhe pas procesit zgjedhor të 25 prillit 2021 dhe lidhur me kohën, unë dua të bëj me dije se presidenti i Republikës në zbatim të nenit 112 rregullorës është dhënë në dijenim me njëherë nga kryetari i kuvendit lidhur me kërkesën e një grupi deputetësh të cilët kërkojnë fillimin e procedurës për shkarkimin e presidentit të Republikës. Gjithsesi, komisioni i ligjeve në zbatim të detyrimeve që ka ky neni rregullorës ja garantoi mundësinë presidentit që të shprehet në komisionin e ligjeve. Presidenti ka vlerësuar si kohë pamjaftueshme, por kjo nuk do të thotë se presidenti nuk e ruan në substancë këtë të drejtë të shprehet në komisionin hetimor në rast se kuvendi i Shqipërisë në seancë plenare do të votojë ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit të Republikës. Këtë drejtë ja garanton neni 112.3 i rregullorës kuvendit, ku presidenti ka gjithë mundësinë dhe kohën e nevojshme në dispozicion për të dhënë sqarimet e duhura përpara deputetëve të komisionit hetimor, në rast se nesër kuvendi në seancë plenare do të votojë për ngritjen e këtij komisioni.